O Rame, pasagjer ngele, mor burrë. Si s'pash njëherë në timon? Apo harrova, s'di me i dhonë ti. E vërtet. S'kam timon unë, ku kam timon unë, se pata fatin tat. Ti timoni timon, muzika muzik, xhiro e xhiro, aritmetika aritmetik, gjumi nuk diskutohet, gjumë top. Unë shif e shkruj. Po shyqyr më prezantove unik kative. Oj lule lule mace mace unë për ti dalja pace Zemra ime je ti vete veç për ty veç e Ku i ke shokët më Ram? Ku i ke ata që i veshën në timon? Ata që firmos shumë për ty. Ah, këtu tani ja fute kot. Ja fute i çik kot, po s'ka gjo se ta do puna. O Lul, po Hysenin, e keni gju Hysenin? Tekst i rond, po ka i pasazh të bukur. Nigjoj, nigjoj, nigjoj i çik. Si nati O Hysen, dy lidhe me hip hop si ki E, ta ndërpreva se i bite pastaj me një gjuhë gjona tronda që nuk të takojnë ty vlla, nuk janë për ne ato. Si i bje kësaj pune? O ti je më buf se bufi, të vjedhin shokët mrapa shpine? Ose ti je nona e kësaj pune? Je kreu bandës, a? Ej po, akoma s'tu bë bajat kjo gjuha e bufit mër vlla, vjedhje vjedhje, droga droga, banda banda, po ndroje pllakën e gramafonit o artist, ndroje. Ndroje si e moroja shqupit, vetëm çelësi makinës të ka ngel tashti. Na jep vizionin euroatlantik. Na thuj, ku ndryshon koalicioni euroatlantik nga aleanca e kënetës madhështore, se unë s'po e marr vesh. Ça do bësh ti ndryshe nga këneta jerë? E, Rame, Rame. E, mër lul, mër lul, ore, po edhe në fletë votimit katrat kishte ra, mër burrë. Nejse, kape pak unikun, kape. Eci po eci po eci në rrugë jam Unë nuk lyp pa problem Kam i porosi, po ta leke qanin, to dy paketat. E kam lënë cigaren, lul, se ty të ka ngel ora kur nejtëm bashk, deri mas mesnate, që u thanë dy paketa se mi pive gjysma tia më shumë, se kishe emocione. E mër lul, mirë cigaret, po dhe gjysmën e qeverisë ta dhash, po Oj lule lule mace mace unë për ti dalja pace Zemra ime je ti vete veç për ty veç e gace Allo familje sa s'ju pava me mirë që ju qava.